Domnul ka disa panjohura pra, të dy që... mund të bëjnë historinë në fakt në këtë moment. Një presidenti 45 që kërkon të rikthehet 47, pasi nuk ja doli do të jetë 46, dhe një grua që për herë të parë mund të jetë presidente e Shteteve të Bashkuara. Pra këtë e dim me siguri. Kjo është histori. Donald Trump në fakt është hera e dytë në çfarë ai fiton që një president i Shtetit Bashkuar të Amerikës zgjidhet pas një pushimi 4 vjeçar. Pra, mandat 4 vjet, 4 vjet pushim dhe pastaj zgjidhet prapë, është 1800 e ca. Dhe me që e referova këtë, Donald Trump duket kontravers dhe jo president normal Esmeralda, por në fakt në historinë e presidencës amerikane ka president që kanë tipare kontraverse akoma më të forta se sa Donald Trump. Amerika ka parë president, ka pasur president njëri, sigurisht që janë ata të viteve 1800, që kishte bërë 100 duele me pistolet. Apo president si George Washington i pari kishte 400 sklever. Apo president të tjerë si Dwight Eisenhower që kur luan dhe golf ishë generali që u bë president, nuk do në të shqetson dhe njëri edhe si kur të kishte luft bota. Apo Franklin Roosevelt që traftit në shpinë e bardhë, morën për masat e një spektakli që nuk e kalon dhe as kusht një historin e Amerikës. Pra, Donald Trump ne e vizatojmë ndryshe, sepse e krahasojmë vetëm me të fundit, pra me George Bushin, me Bill Clintonin, me Bushin plak, me Obamën, të cilët në një far forme apo tjetër, dhe Reagan, sidomos, sepse ai është pjesa e dy epokave komuniste dhe rrëzimit komunizmit në Bashkimin Sovjetik dhe në gjithë lindjen, dhe ne jemi mësuar me president të mirë, të urtë, të rregullt, pa shumë cene, se cene dhe defekte kanë pasur gjithë. Sigurisht. Nga ana tjetër një Kamala Harris që nuk ndes atë që pritej të demokratët dhe nuk ishte kandidatja që u zgjodh me një me një shtrat kohor të mirë menduar e tjerë, po ishte është një kandidat emergjente. Do dhe një kandidat sepse Biden bëri atë që bëri dhe nuk i takonte për shkak të shumë problemeve shëndetësore dhe pleqëri e thellë. E kuptoj. Po kur themi pleqëri e thellë, Donald Trump po shkon dhe ai 80 vjeç, por ai është natyrë më sportive, më hokatare, i cili bën dhe veprime të papritura, është i surprizës, 11 ditë në detyrë e pushoi nga puna drejtorin e komunikimit në shpinë e bardhë Anthony Scaramucci. 11 ditë në detyrë. Këto i bën vetëm Trump. E kuptoj. Do të thonë është i paparashikuar.